Ministri i Punëve të Brendshme zotëri Xhelal Osfiqla dhe ministri i Brendshëm i Shqipërisë zotëri Taulant Balla vizituan pikën e përbashkët kufitare në Vërmic. Nga sot me qëllim të realizimit në mënyrë më të mirë të mundshme të marrëveshjes për hiqjen e kontrollave kufitare për qytetarët e dyja vendeve tona, do të aktivizohet kursia e veçantë e kalimit kufitar. Ministri i Brendshëm i Punëve zotëri Osfiqla gjatë kësaj vizite tha se mes dyja vendeve tona nuk do të ketë kontroll për qytetarët, por po punohet për të pasur sistem të avancuar teknologjik që luftojnë ilegalitet të ndërkufitar. Edhe ky është një realizim i rëndësishëm. Për gjithë ata që e shohin me skepticizëm, kjo është thjesht e vetëm një qasje europiane e dy vendeve të cilat bashkëpunojnë me njëra tjetrën në dobi të qytetarëve të vet. Qofshin qytetarët Kuksit, Hasit, apo të Tropojës, qofshin ata të Prizrenit, kanë mundësin që të lëvizin lirëshëm në sa pika kemi? 20 vend kalime kufitare. 20 vend kalime kufitare. Pra 20 vend kalime kufitare, edhe aty ku nuk ka rrugës, se disa prej tyre janë thjesht kalime normale të kemi vendosur shenjat, kemi vendosur tabelat. Dhe brenda 30 kilometrit nuk ka nevojë më për asgjë, pajisjen me lejet e kalimit. Ne kemi përmes i Albanias, ju e keni përmes sistemit tuaj dhe gjithçka në rregull. Tash 25 vjet pas lirimit të Kosovës, po ecim me hapa shpejt që kupi mes shqiptarëve, mes shtetasve dy vendeve mos të ketë. Nga sot, shtetasit e dy vendeve do të kalojnë pas një farë kontroli, pas një farë ndalese në këtë pikë kufitare, siç tha edhe ministri miku im Taulanti, edhe në 20 pikë kalime kufitare për zonat e banuara apo për brezin kufitar 30 km në anën e Shqipërisë dhe 30 km në anën e Kosovës. Kjo është edhe një dëshmi. Ja ku i keni të gjitha pikat e kalimit, pra nuk ka nevoj që banorët nga Tropoja, Kuksi apo Hasi apo nga pjesa tjetër e kufirit të vinë për në Morinë apo në Vërmic, tani kanë pikat e tyre të kalimit pranë banesave tyre, pranë fshatrave tyre. Dhe nuk ka nevojë as për pasaportë, as për kartë identiteti, as për gjë. Pa kur fa kontrolli? S'ka kontroll. Pa kontroll. A kjo pikë kufitare do të jetë pikë kontrolli vetëm për shtetasit e vendeve të treta? Për shtetasit e Shqipërisë, për shtetasit e Kosovës do të mund të kalojnë në çdo kohë pa kurfar ndalese. A shumë shpejt në dakordim edhe me ministrin Taulant, ky rezhim do të vendoset edhe në pika tjera të kalimit kufitar, siç është me mes Gjakovës dhe Tropojës, në Dragash, dhe nuk do të ketë asnjë pikë kalimit kufitar apo asnjë rrugë ku do të ketë çfarë do lloj pengese formale për shtetasit e dy vendeve tona. Gjatë këtij takimi Osfiqla tha se në shënim të përvjetorit të shlirimit të vendit tonë janë shënuar edhe 20 vend kalime të veçanta për banorët e brezit kufitar mes Kosovës dhe Shqipërisë, në të cilat do të mundësohet revizja lirë mes banorëve të atyre zonave. Po ashtu lejoni të shfrytëzoj rastin që të gjithëve t'ju uroj ditën e shlirimit të Kosovës. Ti falenderoj të gjithë ata që kanë kontribu që ne të jetojmë lirë. Takova dhe prefektin e qarkut të Kuksit, falenderoj banorët e Kuksit, por gjithë shqiptarët për mikpritjen në kohën më të vështirë për popullin tonë në Kosovë. Këto vetëm janë disa hapa sa për t'i dalë bërgjë obligimeve tona ndaj qytetarëve të vendeve ndërsjela. Hapat këtil ne do të vazhdojmë të ndërmarim në vazhdimësi, u përmend këtu vullneti, vullnet kemi pa kufi. Se si po hecet me marveshjet e firmosura mes dy qeverive tona, mendoj që dita e sotme është një ditë kuptim plot e realizimit të plot të gjithë protokolleve, të gjithë memorandumeve, të gjithë marveshjeve që kemi në funksion të lëvizjes lirë, si kurse tha ministri, për qytetarët shqiptar dhe ata të Republikës Kosovës që disponojnë mjete lëvizshe
dhe që duan të kalojnë dy anë të kufirit, mjafton të shfrytëzojnë këto dy korsi dhe nuk ka asnjë moment vonese, por kalohet kufiri në mënyrë të qetë, duke ulur shpejtësinë brenda normave të lejuara të një pike kalimi kufitare.